Kampioni i Europës në atletik Izmir Smailej dhe treneri i Vildan Tufi janë pritur nga kryetare e bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi. Në një takim të organizuar në zyrën e saj, ajo ka përgëzuar atletin kampion Izmir Smailej, gjithashtu edhe trenerin e tij. Smailej ka deklaruar se pas këtyre sukseseve, synim mbetet botërori që zhvillohet në gusht në Londër të Anglisë. Ndërkohë që në këtë pritje treneri Tufi kërkoi mbështetjen e sponsorëve Shkodran. Kena kërku mbështetje nga sponsor Shkodran. E familjet mira, ata dashamirës që të na afrohen. Vet Ademi premtojnë mbështetjen nga bashkia e Shkodrës dhe një bonus për kampionin. Ken edhe emocionus edhe për ne, si Shkodran, unë do t'ja propozoj këshillit, por nga ana tjetër do shohim edhe mundësinë e mbështetjes në vazhdim. Sa të mundemi ne si lokalitet, kuptohet bashkia e Shkodrës, vazhdojmë ta mbështesim sepse mendoj që është për ne është emocion. Qeveria vendore pritet të organizojë gjatë ditëve të ardhshme një tjetër takim, këtë radhë nga ana e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, ku përpos dekorimit me një çmim të veçantë nderi, do të bëhet publik edhe shpërblimi financiar që ky institucion ka akorduar për kampionin e Europës Izmir Smailej dhe trenerin Vildan Tufi.